Presidentja Kosovës Vjosa Osmani ka shkruar për sulmet e 29 majt ndaj ushtarëve të NATO-s në veri të Kosovës, ku plagosën 93 ushtarë. Osmani tha se ende vrapojnë të lirë nëpër Serbi, autorët e grupeve kriminale dhe krerët e bandës. Dy bën një vit që nga sulmet e 29 majt ndaj ushtarëve të NATO-s në veri të Kosovës. Siç dëshmohet qartë nga pamjet video dhe hetimet kriminale të kryera nga Agjencitë Zbatimit të Ligjit, 93 ushtarë plagosën disa me lëndime të rënda. Përmes sulmeve nga grupet e krimit organizuar serb, me urdhra të qartë politik nga regjimi Vučićit dhe krerët e bandës së tij, autorët të cilët ende vrapojnë të lirë nëpër Serbi dhe të mbrojtur nga regjimi Vučićit, duhet të mbajnë përgjegjësi, ka shkruar presidentja në platformën X. Derisa tha se mosndëshkimi vetëm i ka inkurajuar ata që të mos përsërisin sulmin ndaj NATO-s, mosndëshkimi vetëm i ka inkurajuar ata që të përsërisin sulmet. Siç tregohet qartë përmes aktit të agresionit të 24 shtatorit nga Serbia, ky ishte një sulm kundër NATO-s dhe ata që urdhëruan dhe ekzekutuan dihen qartë, mosndëshkimi duhet të marrë fund. Të gjithua detyrojnë ushtarëve të rinj që të humbin gjymtyrët dhe jetat e cilëve u ndryshua përgjithmonë, sepse ata vendosën jetën e tyre në vijën e paqes, sigurisë dhe sigurisë të gjithë qytetarëve, tha tuti Osmani.